Përshëndetje të dashur teleshikues, ja ku jemi sërish bashkë në emisionin shëndetësor Hipokrati. Sot do të flasim për një temë dhe një plagë të shoqërisë në gjithë botën, por dhe prej më shumë se 20 vitesh dhe në Shqipëri. Bigjozi apo kumari, efektet në shëndet, por dhe në shoqërinë tonë. Për këtë do të kemi të ftuar profesor Edmond Dragoti. Përshëndetje profesor, si jeni? Shpesh bigjozi apo kumari ngatrohet me termin loj. Pse? Sepse ato janë shumë të ndryshme. Bigjozi apo kumari kanë një kosto materiale. Cila është ndryshimi mes tyre? Çfarë nënkuptojmë me termin loj? Në fakt është interesante, shpesh ne duam të ngatrohem bigjozin me lojën, shpesh në kuptimin për të justifikuar faktin që merrem me bigjoz. Në fakt loja është një aktivitet shumë i rëndësishëm jetësor. Në mosha të ndryshme ajo zë vendin kryesor. Për shembull, në fëmijëri dhe në pleqëri, loja është në qendër, është në fokus të gjithë aktivitetit të individit. Nëpërmjet lojës fëmia mëson shprehit bazë të jetës, mëson merr informacionin dhe njohuritë kryesore për mënyrën e sjelljes, për mënyrën e të menduarit, për modelet e reflektimit në shoqëri e me radhë. Domethënë është një mënyrë edukimi e drejtë për drejtë e fëmijës, e një individi të caktuar, i cili do të zënësoj këtë pak më vonë kur futet në shkollë me mësimin si një aktivitet kryesor dhe kur rritet me punën. Por kur plaket, do kthehet prapë individi, kthehet prapë në nivelin e lojës. Prandaj, sa e rëndësishme është loja për kulturën dhe pasurimin shpirtëror? Natyrisht, loja ka elementin edukativ, në kuptimin që mëson shprehitje dhe njohuritë bazë të sjelljes njerëzore, por ka dhe elementin e saj hedonistik ose të kënaqësisë, të lehtësimit. Loja në shumë raste të lehtëson nga stresi dhe nga problemet e ditës që mund të kalosh, e tjera. Do të thonë, ka në rast se trajtohet si duhet, dhe në kone dur dhe sa duhet, me masën e dur me i fjalë, loja është një element shumë pozitiv dhe aktiviteti domosdoshëm për njeriu në jetë, për ta si element rekreativ, për ta energjizuar, për t'i dhënë forca dhe për ta mobilizuar për të përballuar sfidat e tjera. Po bigjozin si mund ta përkufizojmë? Atëre bigjozi është një element që i shtohet pjesës rekreative të lojës dhe përfshihet ose futet elementi i përfitimit, i shpërblimit në të ardhme, kryesisht ose në element në përfitime natyrore të natyrave të ndryshme. Dhe bigjozi, pavarësisht nga ajo nisma e sfidës, pjesa rivalitetit e konkurrencës e dëshirës për të matur aftësitë dhe vlerat e tua në raport me një program të caktuar ose me individ të tjerë, bigjozi, kër e kalon masën e ti, kthehet në një vlerë ose në një aktivitet shumë të dëmshëm për njeriun. Sa ndikon bigjozi në shoqëri? Në të vërtet, pavarësisht se në disa aspekte bigjozi sjell fitime shoqërisë, dhe më thënë shtetit në përgjithësi, ose kompanisë, ose individve që menagjojnë bigjozin, por në vetvete bigjozi si e dëm e shoqërisë në aspektin e familjes, në aspektin e marrëdhënieve shoqërore, ndërpersonale që krijohen në shoqëri, në aspektin e dëmtimit të shëndetit mendor të individit, në aspektin e problemeve familjare që krijohen në raportet martesore ose në raportet e bashkëtesës në familje, e të tjera. Do të thonë dëmet kur kalohet masa e këtij aktiviteti, ose kur ai shndrohet në një, si më thonë, në një mani, ose në një varësit mirëfilt, bigjozi është, ose sill një dëmë shumë të madhë. Por sa i përhapur është bigjozi apo kumari, le të ndjekim materialin e përgatitur. Të dhënat lidhur mbi shtrirjen dhe përhapjen e bigjozit në vendin tonë janë shumë të kufizuara. Aq më tepër, mungojnë të dhënat zyrtare lidhur me impaktet ekonomike apo pasojat shëndetësore apo sociale të bigjozit. Sipas autoritetit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit, në vendin tonë janë licencuar këto kategori të lojrave të fatit: bingo televizive, kazino, kazino elektronike, baste sportive, bingo tradicionale, lotaria kombëtare dhe lojrat elektronike në distancë. Sipas të dhënave indirekte të Instat, lojrat e fatit kanë peshën kryesore të ekonomisë private në Shqipëri. Pundhënësi më i madh privat në vend në vitin 2016 rezultonte të ishte një operator në fushën e lojrave të fatit me mbi 2600 të punësuar.
Të ardhurat e kësaj kompanie u rritën në 945 milion lekë në 2014 dhe 1.2 miliard lekë në 2016. Kumari u katërfishua duke nisur që nga viti 2013. Numri i pikave të basteve në vend u rrit nga 928 në vitin 2013 në 3916 në vitin 2018. Kjo ka bërë që aktualisht në Shqipëri të ketë një pik basti për çdo 720 banor, kur dikur raporti ishte një pik për 2580 banor. Të dhënat nga bilancet zyrtare të dërguara në qendrën kombëtare të regjistrimit tregojnë se në vitin 2016 shqiptarët shpenzuan 15.5 miliard lekë ose mbi 120 milion euro duke luajtur bigjos. Kjo do të thotë se aktiviteti i kumarit zë aktualisht mbi 1% të prodhimit kombëtar, por kjo është vetëm xhiroja e deklaruar nga kompanitë e lojrave të fatit. Disa vlerësime konfidenciale të kryera nga Ministria e Financave dhe administrata tatimore kanë dalë në përfundimin se industria e kumarit në Shqipëri mund të jetë të paktën 2 herë më e madhe nga sa tregojnë shifrat zyrtare. Nuk ka ende një studim që të tregojë saktësisht numrin e njerëzve të vrarë, të plagosur apo numrin e familjeve të shkatëruara për shkak të pasojave të bigjozit, por vetëm në gjykatën e Tiranës, divorci për shkak të pasojave të bigjozit është ngjitur në vendin e dytë të listës së shkaqeve pse ndahen çiftet. Psikolog klinik në vend dëshmojnë edhe për pasojat sociale dhe psikologjike tek njerëzit që frekuentojnë lojrat e fatit, të cilët kalojnë depresione në shkallë të ndryshme, dëshpërime të thella, frikë për të ardhmen, si dhe mbeten ndër personat më të padëshiruar në shoqëri, por të dhënat lidhur edhe me këto pasoja të bigjozit mbeten përsëri inekzistente. Me sa ndoqëm edhe insertin e përgatitur, profesor, pam që bigjozi apo kumari është shumë i përhapur. Cilat janë motivet që i shtyjnë njerëzit? Cilat janë arsyet? Natyrisht që nuk ka vetëm një arsye ose një motiv që e shtyn individin të përfshihet në këtë lojë shpesh të rrezikshme. Së pari mendoj që njeriu është i prirur drejt sfidës, drejt stimulimit, drejt nxitjes, drejt prodhimit të adrenalinës, asaj që tërheq në një aktivitet caktuar. Dhe ai përpiqet të sfidojë atë realitet duke u përfshirë. Dhe kumari është një nga ato që e tërheq njeriu në këtë aspekt. Së dyti, motivimi kryesor është për të fituar para, për të siguruar të ardhmen më të mëdha e tjera. Dhe kjo është një lloj grepi ose karremi që tërheq dhe mban fort, shtrënguar aty. Por ka dhe faktorë të tjerë që mobilizojnë atë ose motivojnë që të shkojë përsëri e tjera. Ndoshta element ose si më thon stimuj që lidhen kryesisht me problemet e tij sociale ose me frustrimin ose stresin që ka përjetuar gjatë ditës dhe përpiqet që ta shmangë ose ta qetësoj veten dhe ta mobilizoj duke përfshirë ose duke marrë me bigjoz. Pastaj një element tjetër është masi i aftësive vetë dhe vlerat e mundshme për të siguruar një lloj statusi në një mjedis të caktuar, një status suksesi. Dhe duke dështuar her pas herë në punë ose duke mos rënë në sy një mjediste shoqërore, ai përpiqet që ta realizojë veten pikërisht duke u përfshirë në një gard të caktuar, siç është bigjozi, dhe për treguar që ka një identitet të caktuar dhe mund të fitojë, mund të matet me të tjerët. Profesor, ne e përmendëm pak përpara bigjozin problematik dhe patologjik. Çfarë mund na thoni më shumë për këtë? Sepse është një term vërtet me shumë interes për të gjithë ata që po na ndjekin. Efektet e tyre janë më të rëndësishme se sa ato se sa vetë procesi në vetvete i krijimit të problemit tek një bigjozi ose kumargji i zakonshëm. Zakonisht problemet janë shumë të ndjeshme në familje, po edhe në shoqëri në përgjithësi. Bigjozi problematik lidhet me faktin se kumargjiu e përsërit vazhdimisht atë dështimin e tij në mënyrë të pavetdijshme ose e shndron në shprehi atë nevojën dhe dëshirën për të luajtur përsëri bigjoz. Ai nuk e ndjen dështimin, ai nuk e kupton pozitën ose statusin e ulët në cilin ka rënë dhe vazhdon i rikthehet të njëjtës gjëje si më parë. Pasojat sociale janë më të ndjeshme në këtë rast sepse lidhen drejt për drejt me marrëdhëniet në familje, me marrëdhëniet ndërpersonale në punë, lidhen me humbje të mëdha në aspektin ekonomik sepse kumargjin problemor normalisht dështojnë dhe
kumbasin borgjet, futen në borgje, nuk shtojnë dot kredit, marrin overdraftën, ato kartën e tyre të bankare të pagës e me radhë. Por ajo që është më rëndësishme se ndërpresin ose ose divorcohen në marrëdhëniet me bashortët e tyre, e kanë të pamundur që të kujdesen dhe të edukojnë fëmijët dhe shpesh i futin ato në borxhe dhe në detyrime në shoqëri. Po ashtu në marrëdhëniet e punës ato e ulin atë në nivelin ose kapacitetin e tyre profesional, domethënë zpresin në nivelet e ulta të punës. Dhe në marrëdhëniet ndërpersonale shpesh janë konfliktual, janë agresiv, krijojnë probleme në punë, në shoqëri janë njerëz të vetë izoluar, nuk përfshihen, nuk janë social dhe janë burim konflikti, janë bën agresiv, bën të dhunshëm, jo vetëm në familje po edhe në shoqëri. Dhe shpesh krijojnë situata depresive dhe futen në konflikt me veten deri në nivele të tilla sa kalojnë edhe në vetvrasje. Nëse shqiptarët nuk e kanë natyrë të vrasin veten, kryesisht janë agresiv në kuptimin që vrasin të tjerët, por në Shqipëri ndodh vetëm vetvrasjet kryesisht janë më të pranishme tek kumargjinë shqiptarë, që janë problematik ose patologjik. Le të shohim një rast konkret. Gazetaria jon ka kryer një intervistë me psikologë dhe së bashku me një person të varur nga bigjozi. Për më shumë le ta ndjekim. Çfarë të ka sjellë sot këtu? Çfarë është bërë shkak? Për çfarë arsye ke ardhur për vizitë? Doktoresha, arsyeja është prindrit e mi, mbas shumë konfliktesh dhe debatesh në familje, më shtynë për të ardhur për të bërë një konsult tek mjeku, tek ju, në saktë. Mm-hmm. Për çfarë arsye? Çfarë konflikte? Çfarë janë bërë shkak për konflikte? Shkak janë bërë bigjozi, doktoresha. Unë luaj bigjoz, doktoresha. Sa kohë ke që luam bigjoz? Kam 5 vjet. 5 vjet që luaj bigjoz. Por gjatë vitit të fundit? Gjatë vitit të fundit vazhdoj, po e kam me ditë. Kur kam para, luaj. Gjatë kësaj kohë që ti ke përdorur, ke luajtur bigjoz, ka ndodhur që të marrësh para borx? Po. Ka ndodhur të jo një herë, po mjaft raste ku un kam marr para borx tek shokët, tek të afërmit. Mm-hmm. Të ka ndodhur ty që të shkosh aty për faktin, për përmirësimin e gjendjes emocionale, je ndier për shumë ditë që nuk ke qenë mirë, nuk je ndier mirë emocionalisht edhe e ke gjetur këtë, do të thënë, lojën e bigjozit si një mënyrë për të qetësuar nga ana emocionale. Po, doktoresha, në momentin ku nuk jam mirë emocionalisht, gjej mbështetje tek bigjozi. Mm-hmm. Do të thënë, tentoj gjithmonë shkoj me atë pjesën që të kap parat që kam lënë një ditë përpara. Mm. Kjo më shtyn që vazhdoj për ditë, por kjo po më çon në një lodhje të tejskaqme. Mm. Ka ndodhur që ti të bësh përpjekje për të shkëputur nga kjo dhe aja ke dalë? Kam tentuar, që është e vërteta, por nuk ja kam dalë, doktoresha. Jam një situatë shumë të keqe, momentalisht, po kaloj një periudhë shumë të vështirë tjetës time. Doktoresha, pasi dëgjuam konsultën tuaj me një pacient i cili ishte i varur nga bigjozi, mund të na thoni si bëhet vlerësimi mbi këtë pacient? Tani, ka njerëz të cilët e përdorin lojrat e fatit, përdorin bigjozin, me qëllimin për të përfituar një lloj kënaqësie, një lloj gjendje të mirë emocionale, për të socializuar, për të identifikuar në shoqëri dhe pasi e kryejnë këtë, shpenzojnë në një farë mënyre dhe humbjen e paguajnë me këtë çmim, me çmimin e harxhimit të parave. Ashtu sikur se do harxhoje para për të parë një film apo për të argëtuar. Kurse një pakicë njerëzish përdorin bigjozin në mënyrë të pakontrolluar, duke shpenzuar pa kriter para dhe duke bërë përpjekje të parreshtura për të përfituar dhe për të kthyer paratë e tyre mbrapsht. Pastaj, pas kësaj futen në një spiralë problemesh, rënimi ekonomik,
uljesh dhe shpenzimesh pa fund, konfliktesh familjare, rrezik për të përfunduar në divorc, apo problemet të tjera familjare, konflikte me kolegët e punës, apo me të tjerë, do njëherë edhe në gjendje dëshpërimi, depresioni dhe përfundimisht në vetvrasje. Rasti që ju konsultuat, unë konkludova që bëhet fjalë për një rast bigjozgji jo thjesht problematik, por bigjozgji patologjik. Në kuptimin që ky person plotëson kriteret diagnostike të një personi i cili vuan nga bigjozi patologjik. Të gjitha pyetjet që unë i drejtova, ai pati përgjigje pozitive. Bigjozi patologjik është atëherë kur ne kemi plotësim të kritereve diagnostike. Kjo nëse zgjat për një vit në mënyrë të vazhdueshme dhe sidomos në 4 muajt e fundit. Në përgjithësi plani i trajtimit është shumë dimensional në nivelin biopsikosocial, që do të thotë trajtimi biologjik që bëhet për të përmirësuar dhe për të reduktuar paaftësinë e këtyre personave për të kontrolluar impulset, trajtimi psikologjik që bëhet nëpërmjet psikoterapive të ndryshme, të cilat përzgjidhen nga psikologët në bazë të planit të trajtimit dhe të grupit multidisiplinar, në grupit të trajtimit multidisciplinar dhe social, duke e bërë një lloj mbështetje me familjarët, psikoterapi familjare për të ndihmuar pacientin për të dalë nga kjo gjendje.